Këto biskota krokante në sipërfaqe dhe të buta në brendësi janë ideale për t'u gatuar për fëmijët dhe nga fëmijët. Fillojmë duke bashkuar në një enë përbërësit e thatë, mielin, pluhurin pjekës, sodën e bukës dhe një majlugë e krip. Në një enë tjetër, rrahim gjalpin kremoz në temperaturë ambienti me sheqerin kaf dhe me sheqerin e bardhë. Punoj mirë me ndihmën e një mikseri për 3 deri në 4 minuta, derisa të dy llojet e sheqerit të treten në gjalp. Shtojmë një vezë mesatare dhe vazhdojmë me rrahjen. Japim shije me pak vanilje pluhur ose krem siç e përdor unë zakonisht. Në këto moment shtoj mielin dhe kemi përftuar në këtë mënyrë brumin e biskotave. Dhe ja ku vjen dhe pjesa jone preferuar, çokollatat shumengjyreshe dhe çokollatat me qumësht. Brumi në këtë moment do t'jetë pak i vështirë për t'u përzier, por dal nga dal dhe me ndihmën e një spatule mundohemi ta bëjmë sa më të njëtrajtshëm. Dhe momenti më argëtuesi të gjithë recetës, formojmë biskota duke i dhënë formë sferike dhe mundësisht me madhësi të njëjtë. Unë kam përdorur një lugë gjelle si mas, pra një lugë me brum për një biskot. Në sipërfaqe kishim qejf t'i shtonim akoma dhe më shumë çokollata, prandaj hoqa një dorë para se t'ia hidhja brumit. Për këto biskota është shumë e rëndësishme që para pjekjes t'i vendosim në frigorifer të ftohen për 30 minuta deri në 1 orë. Më pas i pjekim ashtu nga frigoriferi në 170 gradë Celsius për 8 deri në 10 minuta. Kjo është pamja e biskotave në gjysmën e kohës së pjekjes dhe këto janë biskotat e pjekura plotësisht që ne i shijuam pafund.